Në Universitetin Aleksandr Mojësiu të Durësit është zhvilluar një takim Breslenës. Në kujtim të periudës kur me spridhë dhe shtatorit e vitit i 1910, kur më shumë sësa 120 miku ban, u lërguan nga dhojë tyre në diktaturën e Fidel Kastrës drejt liris. Nga porti vogli Marielit, ata dhëtuon manie për mes ngushtisat Floridës dhe zbarkuon në brigjit Amerikane që kjo të mos arroj, profesori Hoze Manuel Garcia, që në kohën e këti eksod isha dërëshend, ka shkruar librin Zëra nga Marieli, ku ka mbledhur historit gojore të këtyre emigrantve. Libri publikuar vetëm 2 muaj më parë, është të plëtsim për mbajsori dokumentarit me të njëtin titull, që ka fituar 3 shpime të rëndësishme në shtetet e bashkuara i ftuar në katedrat më të rëndësishme për të folur rreth historisë së tij personale, por edhe për të rrëfyer eksodin më të madh të Amerikës Latine. Profesor Garcia ka mbajtur një leksion të hapur edhe me student të Fakultetit të Shkencave Politike Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Ai ka rrëfyer historinë e migrimit të tij, kur ishte adoleshent dhe peripecitë e realizimit të dokumentarit pas 30 viteve, për të cilët ju desha të, dhe të hynte ilegalisht në Kubë ku vet një uh, një një person kërkon të të bëj pjese poste një ekipit, duke u, u, u futur një makin me ta, dhe këmgull të një nga personat e e të uraqit, që të mos e mërnin me vete, sepse po të mërnin si qëtë profesori, me shumë gjas, ata do t'i ndalën dhe policie dhe do t'i konfiskonin të gjitha materialet, dhe nuk do t'a përbënin të dokumentarin Si pas profesorit, numri i lartë i ja emigrant dhe qëlltuar nga Kuba, drejt Floridës, u tregon të qarqështet e të, të bashkura, por dhe botës mbarë, pak në isin e njërëzën në regjimin e Kastrës dhe revolucionin e ti. Zëra nga Marieli ka përmredhur historit e përvojeve të emigrant të njësër nga Marieli, emigrantë këta që vini nga shtresa të ndryshmet shëqërisë. After, after a couple of nights in Havana, Oh, there was one incident in Havana, there was one place. In uh, një incident në të veçantë ka ndodhur në Havana, në kampin e refugjatëve, ku refugjatët bëheshin gati për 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 të shkuar, po themi në në shtetet bashkuara. Dhe, dhe një nga policët i shërbën aty, uh, i thot për çfarë keni ardhur, pse jeni interesuar dhe në fund e pyetë për emrin profesorin. Sigurisht nuk mund t'ia thoshte emrin dhe largohet, domethënë largohet nga aty dhe shkon te taksia, që prisnin që i prisnin dhe miqt Dhe aty thonë që shikoj duhet të lëvizim shpejt sepse ka shumë gjasa që uh, ata kanë marrë informacion që në këtë përvjetorin e Marielit, pra e këtij udhëtimit të madh për qindra mijëra njerëzish drejt Shëbave, uh, ka gjasa që uh, të kenë uh, të kenë mësuar diçka dhe janë shumë të vëmendshëm. Këto ngjarje duhet të rregohen në mënyrë që të rri të njihen me këtë pjesë të historisë, por edhe që ngjarje e tilla të mos përsëriten më. E ka përfunduar fjalën e tij profesor Garcia. Studentët e pranishëm ndoqën me, me vëmendje leksionin e hapur dhe shpërën interesin e tyre për të lexuar librin, një kopje të cilit gjendet tashmë në bibliotekën e Universitetit Aleksandër Mesiu.